Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas publikimit të raportit ose BOD-it për zgjedhjet e qeshorit, sipas tij përpjekja për të ngritur një fortunë në gojë mbi raportin ose BOD-it është e kotë e gabuar dhe dëmshme për vendin e në radhë të parë për opozitën një parlamentare. Raporti ka certifikuar zgjedhjet si ka legjitime dhe ka dhënë rekomandimin e shumë reforma që na duhet, thot Kryeministri Rama ndërsa bën thirrje për dialog me opozitën një parlamentare. Zgjedhjet e 2021 nuk janë larg për kohën që duhet për adresimin e rekomandimeve në funksion e reformës zgjedhore, prandaj le të fokusohemi tek kjo reformë themelore dhe përgatisim me frymë dialogu dhe bashkëpunimin. Mi zgjedhja ardhshme dora jonë është e shtrirë për të gjithë. Çdo vonesë e kocë do bën më të vështirë arritjen e rezultatit domethënës në adresimin e problematikës së evidentuar përmes rekomandimeve. Ne presim po kohë nuk prej qytetarët tan badallim, presim prej nesër të hapim një faqe të re, dialogu dhe bashkëpunimi për Shqipërinë, shkruan Rama në Twitter.